Të mësosh, nuk është kurrë vonë. Kjo është motoja e gjimnazit me kohë të pjesshme Kostandin Kristoforidi, ose siç njeh ndryshe dikur shkolla e natës, më në zemër të kryeqytetit, ku nxënësi më i ri është 18 vjeç dhe më i madhi 56 vjeç. Ndjehem sikur jam po ajo 17 vjeçare në pangat e gjimnazit. Jam ambientuar, sikur i kam të shtëpisë. Asnjëherë nuk është vonë për të rikthyer bankat e shkollës. Jo, më shumë më pëlqen që po e bëj tani shkollën sesa natën. Ka që thon, po që do ti tani këtë shkollë, ku e çon? Le të thon çfarë duan, unë ec përpara. Pa shkollë shumë ca rrugë janë mbyllur. Vazhdo nuse ec përpara, po. Vira. Djali, e kam student të vitin e parë ekonomi dhe politika agrare, e shtë një të adegi që vazhdoj dhe unë. Nxënësi më i mirë nuk është gjithmonë ai që ka dëftesën me dhjeta, po është ai që nesër jep më shumë shoqërisë. Unë jam shumë i apasionuar pas aktrimit. Kur vi në fillim, ju duket sikur këtu është shkollë nate, dhe do të merret lehtë shkolla. Zhuljet e dashur, përse e akoma ka që bukur? Po ndoshta vdekja u dashurua me ty dhe të mban këto sinjë të dashur? Kam qarë atë ditë që është vënë në skenë. Po të mos kësha ndru këtu, nuk bëhesha do të mjekë. Po në duhet bëhesha mjekë me çdo kusht. Nga puna në shkollë, me gëzim për shkojnë shkollë. Kur na shikojnë në rrugë, na përshëndesin dhe na falënderojnë. Unë më duket sikur kam rilindur që kam vazhduar shkollën. Kjo shkollë dhe njerëzit e saj, për mua pa asnjë dyshim, bëjnë pjesë këtë dashuritë e mëdha. Sonte ora 20:15 në ekskluziv, shkolla e natës.